Është një pyetje shumë e bukur, është edhe e vështirë, por edhe ajo të frymëzon, sepse janë dhe festat e nëntorit, kuqezi. Jemi në muajin nëntor kur Shqipëria vishet kuqezi dhe kjo e shtunë sjell një episod të veçantë të emisionit Personazhe në Fokus. I ftuar është përgjegjësi i Muzeut Historik të Lushnjës, zoti Niko Ferra, i cili ndan me publikun detaje interesante për rrugëtimin e plakut të pavarësisë Ismail Qemalit përmes myzeqes dhe kontributin e patriotëve lushnjar në shpalljen e pavarësisë. Në këtë episod, përmes një interviste të drejtë për drejtë, zoti Ferra ndalet dhe tek ngritja e flamurit në Lushnjë më 27 nëntor dhe në rolin që pati ky qytet në rrjedhën e historisë kombëtare. Një bisedë bardhëzi e mbushur me dokumente arkivore dhe fakte të panjohura më parë. Mos e humbisni këtë episod të radhës të shtunën ora 21 vetëm në Personazhe në Fokus. Ky grup që do të bënte këtë arrestim u vendos menjëherë në fshatin Gramsh. Unë po jap disa detaje se ndoshta e bëjnë dhe pak më të bukur emisionin. Po pse në Gramsh?